Janoškova, bote neke kova, od vaša dva dugra i kište Kosova. Medet hajku za teta, ta, op, pa patet šofer, op, pa gjyshe, gjyshe. Dokumentat që shok polis po patër shofer nuk kam. Ski? Jo, valoj. Baza, kam një rast, ka bote i kalim Shvejcis dhe nuk ka patër shofer. Pranim baza. E falim një, sa më shene? Jo, një gjob. Ja, ja, ja. Hej, që pëtë ja 5 euro për bu pikë, ojtë, hajtë bëse bëtë mërë të punë. A pëtën tënë me më korruptua? Je bëse bëtë korruptu me... Ja, bă, bur, hai să bani mir. Pe ni kofă ce de. Ce taș? Ni job edhe. Po por zot, po shkruani moja. Po zot, më shkruaj. Po zot, na kizot. Po. Ce se? Sa ka rrosh 80 më tepër, s'pish pun. Hai să kanë gjithë pas sa, hai të mirë puna. Po, e ne ni të vetërs. O po zot, po shkruani, po. Po zot, po shbukur, po shmi, po shkruani, më po shbukur. Po hekër. Po zil po na ne për dhe skies ka me për bej.